Te ke parë publikimin e kësaj vide. Komunikimi është bërë para sulmit në Bansk, është pjesë e komunikimeve që ishim publikuar ko më parë. Kjo është një pi të reguzve të asaj që thash ma heret që vetëvendosja ka vdekur edhe si frym edhe si koncept. Për mu është e papranueshme që është asni kryetar dege, asni antar i këshillit përgjithshëm, asni aktivist që ka kontribu shumë, asni deputet, asni minister, mes me kundërshtuve, asni aheq. Do me thonë për mu, kjo është kur vdeks klinikisht që quë. Tash mos ka aty as parem, as vlerë, as kur gjo, pëdën udhëheci jonë, e mbronë udhëheci, e mbrojmë na. Ne e se me dalë udhëheci, me thonë, duhet me djekë në turë druve me moza kusarin, se ka folë me Radoj Qicin, ose me dikën tjetër, e djekë. Kjo i bjenë që ka vdekë. E dyta, për mu, pej kur ka dalë herën e parë, po pas dëshmi që ka folë drejt për drejt me Radoj Qicin. Ma shumë se sa vishë që kanë folë me kriminelle, kanë folë me sërbi që qartë azi është shumë problem, qartë azi kalëzën që këta nuk e kanë normë e asë parim mos komunikimin me kriminell, po thjeshtë e kanë strategji kur i vynë bënë, kriminelli që është me mu është kriminelli mirë. Këtu ka që është i sigurisë komtare, edhe dy jëndë nivellit shumë të madhë që s'po trajtohet. Pagesat që ju kanë bo Martin Berishajt, me milionat e cilat i ka tërhequr kesh, një kompani që ka kriju veç vetë, nga kompani të cilat janë deg të shteteve tjera, po që kontrolohen nga mafia energetike e Serbisë, që krejtë dimë dhe vetë kryeministri nga ka thonë që kështu është, ajo është qështje sigurisë, para se me qenë qështje korupcion. Qysh njeri i ofert i kryeministrit, merë miliona për kompanive serbe, i tërhek kesh ato dhe ja ku jemi. I shkondosh mi trajtu në nivel të sigurisë. Për mu, bashkëpunimi me Radoj Qicin, që tash po deli qartë, se kjo ka ndonë në qëshorët të 2022-tës, ku ka negociu për marveshjen për energji. Ajo marveshje për energji e ka bo sovranitet dyfisht në Kosovë, Serbinë dhe Kosovën. Në Kosovë, i kemi dy hesedar të resurseve energetike, si që janë distribucioni dhe të tjirat, në vërrejën e Kosovës. Njona Serbia, njona Kosova. E kemi nda, e kemi bo share. Dhe këta ka negociu me to, pasi që a i ka qenë në listë të zezë të shëbëas, dhe për këtë kuptim... Dhe ka pas fletarës të Kosovës. Ajo që ka kuptohet këtu është që nuk është ma në nivele parimore as kundështimet, as zbatimet e ligjit, as përndjekja, por është strategji. Sepse? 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 Kurti është të vërteta. E të vërtetës i lejohet çdo instrumentalizim. Pra, kurti kam rri me binë shëshninë e Kosovës, që ajo është kundër Serbisë, edhe ajo rezistën mas shumë ti, dhe ajo së shënë pe, sa që kure bën kurti lejohet, kur se bën kurti lejohet. Oshtë e vërtet, kure kritikova, për dëkën, pëse po bashkëpunën me kurtin që të ditë, plët njerës në teren, ma bëjshim dardan, po dhe ti ki bashkëpunu shumë ma shumë. Thash, ashtë i qare kom bashkëpunu ma shumë, ishë ka një dalim substancial. Kërë unë kam bashkëpunu me kurtin, unë e përdim, hej, kom besu kurtit. Ma dje dhe kom dasht kurtin. Këta të PDK-s, asë nuk e kanë dasht kurtin, asë nuk e dojnë kurtin, asë nuk i besojnë kurtin dhe për i shërbrejnë kurtin. Kjo është problemi madhë këto dhe kjo është dalemi madhë. Edhe kjo me Radoj Qicin, kërë i ka taku Ramushit e tjiret, nuk e kanë stigmatizu këta Radoj Qicin e tjiret si problemin e Kosovës. Ta kanë thonë, këshurë, mundu me bashkëpunu, ne kush për interesat në gushta, ne kush ka menun që së rëzi. Këta në kanë...